Lutje pas namazit të darkës, jatsis. O Zoti im, unë nuk e di ku gjendet furnizimi im me ushqim, prandaj unë e kërkoj atë, ashtu siç e dëshiron në zemra ime. Në kërkim të këtij furnizimi, unë lëviz në përvende të ndryshme e në kërkimin tim, unë jam si një i hutuar dhe nuk e di nëse furnizimi im është në fush apo në mal, është në tok apo në qiell, është në tok apo në det, në dorën e kujt është dhe prej kujt vjen. Pa dyshim, mësova se dijenia për këtë furnizim është vetëm te ti, dhe shkaqet e ti janë vetëm në dorën tënde. Ti ai që e pjeston atë me dashamirësin tënde dhe i bën shkaqet për këtë furnizim me mëshirën tënde. O Zoti im, madhëroje Muhammedin dhe familjen e ti. O Zot, bëje për mua të bollshëm furnizimin me ushqim. Bëje kërkimin e ti të lehtë dhe marrjen e ti të afërt. Mos më mundo mua duke kërkuar atë furnizim që ti nuk e ke caktuar për mua, sepse ti nuk ke nevojë që unë të mundohem. Unë jam i varfër dhe në nevojë për mëshirën tënde. Madhëroje Muhammedin dhe familjen e ti. Bëj bujari për robin tënd me mirësin tënde, sepse vetëm ti je zotëruesi i mirësisë së madhe.